Ndërko, Zotë Aliu, në Prishtin, tha, do të ngrini portin e that, sa i madh ishte? Porti, tha, do tjetë konform portit të Durësit, po? Për gjithë sasin e malrë që do shërbej vetëm, jo vetëm për Kosovën. Aktualisht, 30% e malrave që vinë në portin e Durësit, vinë për Prishtinë. 30% e malrave që vinë në portin e Durësit, janë destinuar për Kosovën. Po. Dhe, kjo për shkak se e kemi autostradën. Po. Edhe autostrada nuk ka qenë pjesë e koridoreve. Po, ka pas një vullnet politik i cili sot ka hap mundësi shumë. Po, dhe dhe shumë mirë si u bën atë komedi. Dhe tani e kemi të financuar me grant lidhjen e kësaj autostrade që shkon drejt Nishit dhe Sofjes e pastaj e Beogradit. Pra autostrada që vjen deri në Prishtinë shkon drejt Nishit dhe Sofjes. Pikrisht. Pra, e keni të financuar. Këmbgulja aso kohë për ndërtimin e autostradës nga Prishtina deri në Durrës ka sjell sot mundësi të shumta të zhvillimit ekonomik. Prandaj është e njëjta edhe kur flasim për Hekurudhën. Malla që do të vinë në Durrës, më nuk do të jenë vetëm për Prishtinën. Po kësisoj do të lidhen me gjithë regionin. Pra do jenë për mes, regional, për mes, pra do jetë një port regional që do i shërbejë dhe vendeve si, të tjera. Si ministri, si qeveri jemi tash të orientuar ka modernizimi e Hekurudhave ekzistuese, jemi duke e bërë modernizimin e Hekurudhës për Shkup, e kemi në plan edhe atë për Veri, edhe në pjesën që lidh Pejën, Klinën dhe rrjedhimisht edhe Shkodrën e Durrës në këtë rast.